Politikanat tonë. Pi PDK-s, LDK-s, AKR-s, Nisma edhe do tjera. Qysh pak s'pi vjen marre edhe turp, qa jon kah bojnë. Kishin bo ata tjertë, po mendoj politikanat, ma mirë diçka, kishim thonë haj shyqyr. Po secili që u ardhë, ma i keq e ma i keq. Gjo deri qitash s'kanë bo. E çdo herë që pe ndëgjoj lajmet, veç e kritikojnë Albin Kurtin. Unë e s'jam... Tje, mirë jo. Si po kalon? Mirë, mirë. Me halle me derte? Krejt ka pak ankesa. Po, dukesh mirë të paktën. Po, po, faleminderit. Prej kahit po na vjen? Unë jam e Mitrovicës. Qëtu, kam lind krejt. Po du diçka me kritiku. Hajde, çka po do me kritiku? A ban? Patjetër, mikrofoni për ju po është. Eh, faleminderit shumë. Politikanat tonë. Pi PDK-s, LDK-s, AKR-s, Nisma edhe do tjera. Qysh pak s'pi vjen marre edhe turp. Qa jon kah bojnë. Kishin bo ata tjertë, po mendoj politikanat, ma mirë diçka, kishim thonë haj shyqyr. Po secili që u ardhë, ma i keq e ma i keq. Gjo deri qitash s'kanë bo. E çdo herë që pe ndëgjoj lajmet, veç e kritikojnë Albin Kurtin. Unë s'jam me asnjë parti. Veç pe, aty pe tregoj të vërtetën. Edhe s'po du diçka me thonë çka s'është. Marre o çka jon ka bojnë. Marre, me qelë televizionin, me ni, secili politikan që del, fol zi e ma zi për Albin Kurtin. Nuk është mirë, kon pe kesh, kon pe kritikon, shqiptari shqiptarin, marre është duhet m'ju ardhë. Sidomos do femna që janë aty. Një farë... Analiste ke fjalën? A? Analiste ke fjalën, gazetare? Shumë mirë janë gazetarët. Është kom ni qysh lajme që i keni ju do padrejta. Kom ni e. Jo të gjithë. Jo të gjithë, ama nuk është mirë edhe ajo që ka ndodhë, po po shkoj shkurt. Ju kisha bo të fala shqiptarëve tonë, ju duhet m'ju ardhë marre pi anës sërbëve anena, për të urës që po thonë, për veri, marre qa po folet e qa po thohet. Nuk është urdhna. E sidomos për Mitrovicën, se tash po hecni lirë ju. Tash ka ndryshu Mitrovica. Po. Nuk e di a janë mirënjohës. Jam. Jam, jam. E këta tjertë, s'di unë pse po ja kanë inati. Unë nuk di, s'po muj me kuptu pse. Albini s'është ka bën kurgjo, edhe ai ka qenë n'burg, edhe ajo re. O bo që thonë tëna torturat e këqija i ka, i ka përjetu, e këta dalin folin, kështu Albini, kështu Albini, marre o qa janë ka bojnë. Marre, unë s'di, s'di çfarë tyre kanë. A përcjell debate televizive? Hara, Ramush Haradinaj, qa o një e zez e thot për Albinin. Ai duhet me luft, ai ka luftu, duhet me najt si luftar. E jo me u bë si ato gratë e këqija, se po shprehna pak ma thjesht. Marre, Nisma Lima edhe ai e kritikon çka s'thot për Albinin. Marre duhet me ardhë. Kon pe kesh vlla vlla. Mos kof qështu thuj. Marre, unë që pi ndëgjoj lajmet. Katastrofë është për Kosovë, për shqiptarët tonë. A beso ka njerë, thëmë, s'po du pe msheli televizionin. Cilët prej analistave të pengon ma shumë në debate tregom? Uh, shumë ka, veç shkurt po shkoj. Memli Krasniqi, ai i Prizrenit, ai, qysh e pat emnin, se shumë po harroj. Uh, tash që po lyp me u bë Qysh e pat emnin ai Prizrenit, uf, bre, e kom gojë. Është analist, politikan? Politikan, more, hiç më tina, shkon e kritikon Albinin, çka s'fol për ta. Rabixhiku, a qysh kem bje? Rabixhiku? Po, more, aj, aj, masnej Lima, masnej edhe hala se se edhe jam shumë e vjetër, të 78 vjeç, po, e, po harroj veç gjithë. Gjithë komplet, politikanët, edhe femnat, ajo Blerta Deliu, ajo, oh, qysh del ajo fola, po në të merr një pasqyrë le të këqyrë vetën, se çfarë, ça ka bë deri sot PDK-ja, veç kanë vjedhë, veç hajna, ashiqare po thom, ashiqare, se na pi përcjellim Gjermani lajmet, e këta, po, Që sa vite më i na trego? Që 32 vjetë. Jam Gjermani. Po nuk është aman tipike zonjë. E, që që ku kom falë. Qa ashtu të është, deri qëta qa kom folë të vërteta. Kurgjë s'kom rrejt që thojnë, po shkoj ma thjesht. S'kom gënje kurgjë. Nëse do të kemi zgjedhje të reja, A ke me ardh prapë me votu Albin Kurtin? Po nuk, s'po të rej, s'jom me asnjë. Po, po do me thonë që të vërtetën pe thom, realitetin pe thom. Nuk është mirë çka janë ka folin për Albin Kurtin. A muj me ardhë me votu për Albinin, ama po më vjen diqysh keq që po folet për ta, s'është ka bo naj kurgjo. Shumë njeri i mirë, i thjesht, s'është menemadh, s'e shkel kërkon i këqyr drejtat e veta. Po këta tonë, ça janë ka bojnë, s'di. Nëse këtë intervistë e sheh Albin Kurti, rastësisht, ça i kishe thonë para kamerës? I kisha thonë, inshallah ki jetë gjatë, e të lumtun, e me grue me një vajzë që e ka, se është shumë e mirë, edhe një du me kritikue. A e ka Shukrije, a qysh e ka ajo emni, që ka shumë flok, që ajo arrogante, e keqe, s'vyn kurgjo. Që të dosh të më thonë? Të rujtë zoti. Faleminderit shumë. Nëse ki në fund diçka me shtu? Allah, jo se boll Një mesazh, një këshillë? Gjitha grave me ja dhon një këshillë? Kisha thonë me votu për Albin Kurtin që ta po thom. Prapë. Po se s'po hi ma nena. Veç... Më lejo të përshëndes. Faleminderit shumë djali jem i mirë. Shumë faleminderit. Edhe ty dëshiroj gjitha të mirat. Edhe ty. U takofshim për të mira. Amin. Gjitha të mirat. Inshallah mbledhin mend. Faleminderit shumë.